Shkolla fillore e mesme Ulte Mendoraku sot ka shënuar ditën e shkollës me një program të pasur artistike ku me këtë rast u nderua edhe me vizitën ambasadorit shqiptar dhe konsulja e Republikës së Turqisë në Prizren Elem Altunia. Ku me këtë rast nga shkolla këta mysafir u nderuan me nga një dhuratë solide dhe me nga një mirënjohje. Kurse për historiku në shkollës ka njoftuar drejtori kësaj shkolle Raim Bekteshi, i cili tha se tani po festojmë 64 vjetorin e punës e kësaj shkolle dhe si shkollë reprezentative në qytetin e Prizrenit, e cila numëron 1386 nxënës, ka theksuar drejtori Bekteshi. Po në jubileun e 64 vjetorit të shkollës fillore të mesme të Ulte Mindoraku, sot shënuam ditën e shkollës me një program të pasur kulturo-artistik, dhe në këtë jubilej kemi me se të krenohet shkolla jonë me të arritur atona, ne kemi kryer një vargë sfidash me sukses dhe atë dhe më thonë duke filluar nga vlerësimi performancës që fillimisht ka filluar në shkollën tonë, ku mësë më thonë si tanë e kanë kryer me sukses vlerësimin e performancës, një kësist ka rezultate shumë inkurajuese në nivel të komunës e Prizren nga nxënësit, nga mësë më thonë si, por gjithashtu sot u shfaqë dhe një program kulturartistik, dhe ishte kënaqësi që në mesin ton ishte edhe ambasadori i Republikës së Shqipërisë Zoti Qemal Minxhozi, së bashku me konsulën e Republikës së Turqisë me Seli në Prizren. Njëkohësisht dua t'ju falenderoj televizionin Besa që gjithmonë është pranesh dhe përcjell aktivitetet tona. Përderisa nxënësit e kësaj shkolle kishin përgatitur një program të pasur me poezi dhe program të pasur artistik. See you.